Jo një ndërësun, valë se pakatash se kjo është mjeti i vjetër, edhe freskime ka në pas në prë, oda kënë fakultet, ka në me qeteli, ka në lukë kapuqës, se s'ka në pas televizor të nërë, oda kënë si fakulteti që ta shashtë nërë, a që ka ditë me folë, ka folë, a që ka ditë, ka pas në mështëri, ja ka njësaj, ka rëzit lisë, ja ka lukë kapuqës, e ka në ka që kohën tri, dyqysh, në mjë vitisë. A ka për aty në, që vinë dhe porositen, që të linë thënë du, më nga përgatit, po, dhe që të linë dreçandë, shka. Bon, ka, do që pa jëndi ashtë, po. Gërbeqarës? Po, gërbeqarës e të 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 po. Së të parin 10, 10, 12, një muj, aja të të një, me telefonë në porositen, jam marrë, kur të jenë, ka të gashë. Të në dhe kur pa vinë, dhe shka pa mojnë bakshisha, pa më vjekjesu, ja dhore një që të li. Bac, ta është përveç shtokave kroqe, që të lija, nga vëjshofim edhe fyllat. Mos mi thuni filikaq, po fyll. Që ma shumë nika, a i kjero në herë të fyllit? Vëllohi, jo, jashtë të ndrojshës, pa ka pak. Mishnisa që fyllit që më rohër. Shumë ditë. Zakonisht në për katunët që bat i ka ndrojë fyllit. Po, po që bat në përbjesh. E kjo, a ka punë shumë, po shë që... Po jo, për s'ka, me shpu me bërë masinë, jo në bërgija që të... Këtë më mi bënë s'ka, vishë po më duket për mu kanë punë shumë. Jo, kanë pa, kur Maraki të në e jetë bëllanë. Ata përshkojnë hanë, në mësë me dimë në përnu i qëpë dronë 30 cm marë. Bac, a bo mu këty pak të shtoga kërru që se jetë në mojtë ndurë, a i bo për shtoga hala? Rëlloj, po, se jem bo. Se në bicikl e komë, edhe biciklën, edhe shtogën vjerë aty. Si gjypi për biciklën, marrë kërësit. Bac, përporan, pak si kanë njësë dë vjetër me morë pak një mosh, e kanë morë një shtogën e veti. Po. Pash, këndo këtë më përshohim dë vjetër me shtoga, a për vjenë marrë? Jo, marrë. Se s'me marrë një shtogën dërë dë vjetërit? Po, ke ka 2-3 vetija, mas pari me dalë një qenë e diqka, e kim brunë, me shumë ludi hunë, a për të kim brunës. Edhe e ki e prekë terenin e tu ka dhe me esë, ja për 7 vetit rrugën. Qështë gjë marë me maqë, ata më rethnit në bajnë shtaga. Bas, atë përso dhe shka, përveç shtaga që i përgatit punan, fyllat, që të lijat, unë nuk zohë këtë pavë me plisë dvarët, që sa e ke plisën kërë? Jo, plisën e kom përmi që gjallë dhe djetë. Se kjo është simboli shqiptari. Edhe është i shnetëshëm. Sa kini me ka, shpune ju në tu, për më ajruset. Në vetë, mëlla, atë hëgjën e juj, të ka të gjithë që gjithë kini me është e shpune në tu, e leshtët është i shnetëshëm. Në gjami, a shkër me plesa ja? Ja, la, kom të gjithë, pa një marë atë. Se në ka të hëgja, ma mirë me të, ato të rëllak të gjëmë. Po, që edhe me plesë? Po, edhe me plesë. Për fejës, ashtë këtë me plesë.